O hoxha, prishet agjërimi në rast se vendosim skedina. Skedinat janë të ndaluara si në Ramazan edhe jashtë Ramazanit. Janë mëkat i madh. Pra, është një ndër mëkatet më të mëdha. Larg bixhozit, larg haramit. Ruaje veten, ruaje pasurinë tënde, ruaje familjen tënde. Për sa i përket nëse vendosen në Ramazan, paksohet shpërblimi. Ti po agjëron, pra po rri pa ngrënë, pa pirë, për t'u afru tek i madhi Zot. Atëherë agjëro edhe ndaj harameve. Mundohu që në këtë muaj pra të përmirësosh veten. Dhe kjo të vlejë më pas që të përmirësohesh gjatë gjithë vitit. Largoju haramit. A e do kënaqësinë e të madhit Zot? Sa më larg haramit.